Përshëndetje. Mos thoni se nuk u avarni veshin shkrimeve nëpër muret të shtëpive, të pallateve, nëpër shenjat të komunikacionit trafikut apo edhe nëpër ura. Janë grafite të cilat të shprehin ndjenja dhe disponime të përshkuara rrallë me dashuri e të shpeshtën me urrëtie. Njësoj ndodh edhe me median, qoftë ajo e shkruar apo elektronike me disa përjashtime. Në fakt, do të flasim sot për gjuhën e urrëties që duket se po bëhet çështje gjithnjë e më e mprehte edhe në vendet e Ballkanit, natyrisht përfshirë këtu edhe vendet si Maqedonia apo dhe i gjithë rajoni, për shkak të përbërjes shumë etnike e shumë konfesionale të rajonit dhe të vendeve të tjera, por nuk është e huaj të thoshim as për shtetet e zhvilluara. Në fakt, agjencitë e lajmeve raportojnë se që kur presidenti Donald Trump u zgjodh në kryet të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe referendumi pro Brexitit në Mbretërinë e Bashkuar, gjuha e urrëties dhe krimet kundër minoriteteve etnike kanë filluar të bëhen një normalitet edhe në perëndim. Për të biseduar për këtë temë, në këtë emision që televizioni Art Channel e realizon në bashkëpunim me Qendrën Maqedonase për bashkëpunim rajonal me mbështetje financiare nga programi Civica Mobilitas në partneritet me Institutin Ballkanik për bashkëpunim rajonal, të ftuar kësaj radhe kemi avokatin e popullit Ixhet Mehmeti dhe profesorin universitar Hasan Jashari. Unë jam Selahattin Xhezairi, mirë se erdhët. Pas pak do të ndjekim po në këtë temë edhe një material më të zgjeruar, por fillimisht, profesor Jashari, si e cilësoni, do të thosha, nga këndvështrimi shkencor këtë temë që po e shqyrtojmë sot? Nëse marim dhe të thot qëndrimi shkencor, atëherë duhet shkojmë shumë larkë në shoqërinë e parë primitive, në të cilën ka pat një barabërsi në mes njerëzve mirë, po me formimin e pronës private dhe ndarjen e shoqërisë në klasa, atëherë natyrisht se klasa e cila ka qenë sunduese, ka përdorë format të ndryshme që të denigrojë dhe të bëjë ndarjen e asaj shtreset e lartë të pasur nga shtreset e cila ka qenë e ullat. Dhe si rjedhimi saj, kemi rjedhimisht pastaj edhe një, ashtu të themi, fërkim i cili është bërë në mes grupacioneve të ndryshme, dhe sidomos kjo ka qenë si prodhimi asaj se elitat e ndryshme, të marim elitat politike, elitat fetare, ekonomike, ushtarake, policore, kanë përdorë mekanizmat të ndryshëm me antët të cilëve ata kanë dashë që të zbrapsin edhe një farforme të kryojnë një klim shoqërore në të cilën ata do t'jenë të privilegjuar. Dhe kjo rjedhimisht ka prodhuar edhe situata për shembull të romakat, që e dimat Hannibal ante portas, e thot Hannibali para dyrve, me qëllim që tregohet, do të thot, urrëtia se ja armiku është para dyrve, para shtëpive, që njerëzit mobilizohen edhe të mbrohen. Te grekët i kemi për shembull Demosenin, i cili në fjalimet e tij fliste kundër Filipit, edhe quheshin ato ligjëratat e tij si filipike, do të thon. Pra, në mesjet kemi Kishën, i cilën i stigmatizon të pa fetë, ata të cilët nuk shkoni si pas kodeve të ndryshme fetare. Pastaj te Osmanlit kishim gjithashtu Rajën, e cila ishte një farforme e stigmatizuar dhe e shtypur, dhe ajo që bënd të pun të paguara dobët. Në komunizm kishim klasën punëtore, e cila punonte, që kishin një status shoqëror, mirë po në qarqet e larta quhej si, ja, si punëtor. Sot e këtu? E sot kemi po ashtu, do të thot, njerëzit të cilët një farforme urehen, ata janë pakicat e ndryshme. Qoftë ata, më së shpeshti janë pakicat
etnike, por edhe pakicat religioze, por edhe pakicat e ndryshme, dhe më thonë grupet të cilat kanë devijuar, të cilat janë me devijime shoqërore, edhe në përëndim janë emigrantët, ata të cilat bëjnë pun të paguara dobët, edhe ata të cilat nuk kanë miq, nuk e njofin gjuhën, nuk e njofin rrethin, edhe nuk e njofin sistemi administrativo-politik. Zoti Mehmeti, nga këndvështrimi i postit që ushtroni, jo njëherë jeni paraqitur edhe publikisht duke tërhequr vërejtjen, duke bërë thirrje që këto dukuri për të cilat fola në fillim dhe për çka elaboroi vëgjërsisht edhe profesor Jashari, të bëhen zap. Duke pas parasysh se gjuhë e urejtjes, apo urejtja, apo përqarja, apo mos toleranca, sillen edhe të keqë. Në viktima, apo dëm të përgjithshëm shoqërisë, sigurisht se ka pas mjaft interes që këto dukurit këqia për mos sillje të dhunës të parandalohen, apo edhe të ndëshkohen. Dhe shoqërit kanë miratu ligje për mes të cilave bile dhe për mes dhunës, apo ndëshkimi, do të mund të parandalohet, apo do të mund të sankcionohet një gjë e tillë. Edhe pse të gjithë shoqëritë kanë mekanizma për mbrojtje dhe parandalim të urrejtjes, kohëve të fundit, posaçërisht në shoqëritë e brishta, apo në shoqëritë të cilat ndodhen në tranzicion, bile edhe në shoqëritë më të avancuara, ju përmendet në fillim Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kemi një disbalans të vlerave në përgjithësi në botë, apo sa qërish në shoqëritë të cilat janë në tranzicion, si që është edhe Republika e Maqedonisë. Në këta shoqëri është bëhë dukuri që përmes gjuhës së urrejtjes të arrihet diçka. Ti shkaktohet dëm tjetrit dhe bile dhe vinë deri te më e keqja, ajo është dhuna, si që përmenda. E keqja është se nuk funksionon sistemi për mbrojtje të mirë fillt nga kjo dukuri. Dhe për fatë të keqë, në këta shoqëri, shifni, ne kemi sot në Republikën e Maqedonisë konkret, një ambient të mbushur me urrejtje, apo me ndasi, apo me mos tolerancë. Kjo është karakteristike shtetit të Maqedonisë, është shumë, ka shumë diversitete, qoftë nacionale, politike, etnike, fetare dhe kështu me radhë. Mirë po, në vend që diversitetet të përdoren si benefit në avancimin e raporteve në shoqëri, ata përdoren si handicap. Dhe kemi raste në të cilat për qëllime të caktuara politike, ti ke hapisot portalet, të gjithë janë të mbushura, shkollat, ndeshjet e ndryshme sportive, të është shumë e rëndësi nga aspekti shkencor të ulumtot, pse vinë cilë qenë shkaktarët që vihet, a është vetëm mos njohja e kësaj dukurie si e keqje e kështu me radhë. Problem kryesor në Republikën e Maqedonisë është se qytetarët, shteti shumë pak punon në njohjen e dukurisë dhe luftimin e saj, apo fare nuk punon. Në nën tjetër, qytetarët nuk janë të informuar, nuk mund të dallojnë çka paraqet gjuhë të urrejtjes dhe të kërkojnë që ajo si e tillë të sankcionohet. Unë kam reaguar në disa raste dhe kam kërkuar që institucionet në mënyrë shumë më të ashpër të reagojnë, por për fat keq ne nuk kemi raste apo procese në të cilat një gjë e tillë edhe ndëshkohet. Faleminderit për fillim, Luse Regjin, që tani të ndjekim edhe kontributin e koleges Gjumadije Ibrahimi po në këtë temë. Grafitet në mure nuk lidhen vetëm me të tashmen. Arkeologët kanë gjetur porositë të gdhendura në mure të gurit qysh në kohën e Greqisë antike, apo perandorisë romake. Në kohën modern në ngjyrosja e mureve me spërkatse, ndërlidhet me hip-hop kulturën. Në Maqedoni, jo rallëherë grafitet përmbajnë gjuhë të urejkjes ndaj tjetrit.
Sharje, ofendime dhe gjuhë të urejqes dhe diskriminim. Këto përmbajqe mund të lexohen në përmuret e qyteteve në për tërë Maqedoninë. Policia me dosjen e saj ka shumë persona përgjegjës për këto grafite, por nuk arrin të parandaloj këto fenomen. Por, a është gjuha e urejqes një formë lirisë shprejjes? Kur bëhet fjalë për etnitetet tjera ose ndaj komuniteteve të tjera, kanë sjellje zakonisht të mirë edhe tolerante, të themi në përgjithësi. Sa kur bëhet fjalë për komunitetin Maqedonas, ata gjithmonë, jo vetëm që e u shprehin mënyrën e gjendjes shpirtërore individuale dhe kolektive, por të njëjtës japin edhe karakter publik, me të njëjtët shprehet edhe nëpërmjet grafiteve, që në aspektin shkencor, grafitet janë një nga indikacionet e para që prezentojnë ndjenjen e qëndrimit të një komuniteti nda një komuniteti tjetër. Si pas të dhënave zyrtare të siguruara në përmjet ligjit për qasje të lirë deri tek informacioni, vende më kritike ku ka prezencë të grafiteve në gjuhë të urejqes janë Shkupi, Kumanova, Tetova, Gostivari dhe Struga. Statistikat të regojnë se si vite më kritike, kur janë shënuar incidentet të nëzitura nga urejqa, janë viti 2013 e 2014, ndërko që ende nuk ka të dhëna për vitin e fundit, kur kulminuan protestat me dhunë në parlament. Vetëm në vitin 2013 janë shënuar 116 vepra penale të nxitura nga urreqja, prej të cilave 97 kanë qenë nga mosdurimi etnik. Pjesa më e madhe e kryerësve të veprave kanë qenë të moshës së mitur, ndërkaq si viktima dhe kryerës paraqiten maqedonasit dhe shqiptarët etnik. Përvoja jo në shumë vjeqare ne kemi vërejtur se të këtë rinjet në vendin tonë ekziston gjuha e urrejqes dhe kjo vjen si pasoj pasi ata posedojnë paragjikime dhe stereotipe dhe kanë shumë më të lehtë që të paragjikojnë njëri tjetrin sa tentojnë që të njëhen mes tyre. Mirë po ajo që mund të themi është se në mes tyre ekziston dëshira dhe vullneti që të ndryshojnë këtë situatë. Për disa vite me radhë ne organizojmë trajnim me ekspertë ndërkombëtar të cilët i mësojnë të rinjet në vendin tonë se si ti anashkalojnë paragjikime dhe stereotipet dhe si të njëtat t'i njojnë dhe t'i luftojnë, apo ashtu multikultura është edhe pjesë e rjetit mos urej, cila ka për qëllim eliminimin e kësaj dukurie negative. Komiteti i Helsingut është një organizat që monitoron rastet të gjuhës së urejqes dhe lufton këtë fenomen. Projekti i tyre mundëson qytetarëve që vetë lajmërojnë rastet të gjuhës së urejqes. Një e vërzosnume në sklidinje në mediumite, obshtestvini të gjivët, gje evidentira me tje slučaj. Во зависност од тоа што се случуваше во политичкиот живот, зависеше и бројот на, да речам, пријави и регистрирани случаи по основ на политичка припадност и по етничка припадност. Најголемиот број случаи кој што ние го бележиме, веќе 5 или 6 години наназад, говорат за тоа дека не постои култура, не постои етика, кога станува збор особено за високите функционери на власта, кои што многу често се забораваат и знаат своите политички противници да ги квалификуваат на начин кој што може да биде дефиниран како говор на омраза. Rastet të gjuhës së urrejqes dhe diskriminimit shpesh janë lajmëruar nga shoqatat jo qeveritare, por Prokuroria Publike nuk ka hapur asnjë rast. Sipas të dhënave të gjykatës themelore Shkupi 1, që është gjyqi më i madh në vend, gjatë vitit 2013-2014 nuk është procesuar asnjë lënd që ka të bëjë me gjuhën e urrejqes, edhe pse janë regjistruar incidente të shumta. Ne, si Ministri e Punëve të Mbrenshme, kemi bërë dhe intervenime në aktet në ligjore, asisoj që ti detyrojmë punonjësit e policisë që në proces verbalit kur shkaktohet vepra penale, të evidentojnë edhe indikacionet, indicjet të veprave penale të cilat shkaktohen nga gjuha e urrejqes, me qëllim që ata edhe të identifikohen dhe të mund të procesohen dhe të azhurohen në mënyrë sa më të shpejtë. Ministri e Punëve të Mbrenshme ka regjistruar vetëm 2 raste nga gjuha e urrejqes, të cilat raste kryesisht po shkaktohen duke shfrytzuar rrjetet sociale. Qytetarët janë të shqetësuar nga gjuha e urrejqes që është prezente në sferën publike. Thonë se është e nxitur nga politika dhe se pikërisht politika mund të zgjidhë këtë problem. Pa ja mislim dhe ka nësitim smetat, për i menim i smetat, ne mështë dhe bide, nije zhiveme tukë i treba zhiveme zajedno, së godin nisme zhiveli, treba zhiveme grafitit e samo para, probleme, nishtë të drugë. Nuk e di une.
Nuk e di gjën. Pa, ne bi trebalo taka da se piše, ta ne je dobro. Ni za jednite, ni za drugite. Treba da se bide malo dobro. I tako, mi treba zajedno da živimo. Po sigurisht për një kohë të tillë, që gjendemi ne sot që mendojmë Evropën, nuk mund të shkojmë në Evropë me gjuhën e urreqjes. Do thotë ato janë do gjëra të pahishme të një pjesë të popullatës, të cilat ende mendojnë se në këtë mënyrë do të arrijnë diçka, mirë po kjo na pengon të gjithëve. Ne duhet të jetojmë në kohën e modernizimit dhe t'i pranojmë të gjitha nacionalitetet. Pa, Boga mi t'i kažem otvoreno, počne se dešava posle 2001. godine. A pre to nemaš ove, jer ovo ti gi nemaš. Niko ne pišuvaš na nacionalna osnova. Svi da pišuva, da žive je Tito, da za ubasivije klubove, za sport, za muzika, a sve ova što gledaš napišeno, to je za osuda. Për dalim nga gjyqjet e Maqedonisë, Gjykata Europiane për të drejtat e njeriut ju kushton një rëndësi të posaçme rasteve të gjuhës së urreqjes. Nëse një rast i gjuhës së urreqjes nuk procesohet, atëherë ai prodhon urreqje edhe më të madhe, jo tolerancë dhe dhunë. E ndoqëm materialin e kolegës Xhumadie Ibrahimi. Zoti Mehmeti, përse po ndodh kjo? Është shumë vështirë ne